gratat të kryesisë. Nderuar zot Ali Bey, kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Sot është një ditë e veçantë. Sot ne përkujtojmë 32 vjetorin e themelimit të degës së Partisë Demokratike Sarandë. Dhe sot ne përulemi me krenari dhe respekt të veçantë për themeluesit e degës së Partisë Demokratike, për drejtuesit e saj ndër vite. Dhe sot është një ditë kujtese solemne për të gjithë ata që sot nuk janë midis nesh, respekt të veçantë për drejtuesit e Partisë Demokratike veçanërisht. Një kujtim dhe qofshin të paharuar ata drejtues të vite që sot nuk janë midis nesh. Dua sot të kujtoj me respekt dhe mirënjohje drejtuesin e Partisë Demokratike Haris Mema, një njeri me vlera, një njeri me përkushtim, njeri urtësis dhe i bashkimit dhe demokratve kudo që ishim në drejtuesin e Partisë Demokratike Sarandë. Edhe njerë gëzuar festën e madhe, festën e krijimit të Partisë Demokratike Sarandë, uroj që kjo festë dhe në vazhdim të jetë një ditë bashkimi për demokratën në pas, se si qemi të gjithë koshient, nuk është një ditë më e mirë e Partisë Demokratike, sot ne jemi të ndarë, me besoj se kjo nuk është e drejtë, por në fund fundit është një ndarje parimore dhe gjua e përplasjes, gjua e revanshit, gjua e përbaltjes, deri diku janë të paparlushme, sepse vërtet janë përplasje alternativash dhe vendime të ndryshe, por ne demokratët kemi të gjithë bashkë një synim. Ne duhet të ndajemi edhe kjo synim arrijet duhet të ndarë nga dijet e skaluarës dhe duke parë për para për një parti demokratike eurotjame dhe eurotjame. Së pari unë ju falenderoj që edhe organizuat